Sot kishim nderin të jemi në konakun në Besim Gajrakut me rastin e promovimit të këngës për Qazim Jasharin apo Qazim Begaj, babaj i Razim Begajt. Sot janë bitë Bajrambajz bashkë me Muzrin e Zekon, Fadil Zulfajn edhe shumë shoke me shkëto, basin Bajram e kemi si matë vjetër. Falënderit Besim edhe Razim, falënderit për pritje, arshëm për të mirë çdo herë kënaqet e juja. I kënum disa këngë pastaj, ku produksioni Shqiponia morë disa incizime, po në fund të këndojmë një këngë me rastin e shpërngulis e popullatës në prill 1999 nga forcat okupatore serbe, ku ishin të bu me mija afer 50.100.000 njerëz në fshatin Bëllanis të komunës Malisheves. Protagonisti asaj ngjarjes kanë qenë shumë, po një ndërta ka qenë edhe Baci Bajram aty, edhe Taulanti kur sot i këndon ato këngë dhe se ka qenë vetëm fëmi 8 vjeqar i kanë përjetu të gjithë. E këto vargje për ato vujtje, për ato tragedi, i ka shkru me shumë pasion Plaku, Shahiri, këngëtari, i mirë njohër, Bajram Baja. Falënderit, Baci Bajram, e na dhe të këndojmë atë këngë. Edhe ju u zemër o kluë dhe falënderit shumë. Falënderit shumë o kluë. Thank you.
și veni. Zamro, zamro, zamro.